për shnetje mish prizmës. Sigurisht kjo është një moment i mirë për mua gjithmonë. Vi lexoj gazetën. Sigurisht është një skenografi e mrekullueshme e cila të lidhet edhe me qytetin, edhe me fshatin, edhe me natyrën. Megjithatë, leximi i gazetës është ajo pjesë e rëndësishme e një gazetari të shtypit, gazetari i vjetër të shtypit. Tashmë ke gazeta, un jam bashkë me pronarin e gazetës, më thanë, gati bashkë themelues të gazetës duke e filluar nga viti 2001. Janë bërë 22 vite në po të njëjtën gazetë që shkruaj pothuaj për ditë. Nga 2006 kam marrë rolin e opinionistit, editorialistit, dhe pa tjetër janë, tash është një numër i jashtëzakonshëm, gati panumërueshëm. Ka kaluar 6000 opinionet, të cilat bëjnë që në një farë mënyre profesioni të jetë pjesë e jotja, pjesë e brëndshme, e në një natyre të dytë, por instiktive, gati. Gjithë sot do bizedoja për gjithat në dhi fantastike, prej 24 orës, por në fakt 28 orë të raportit të një shteti sa të çuditshëm, aq edhe të rrezikshëm, siç është Rusia e sotme. Në një prej artikujve të mi them që është gati më i rrezikshëm. Unë mund të abstragoj, për njëkohësisht edhe të guxoj shumë duke thënë që është shtet më i rrezikshëm edhe më i pabes, po themi, se sa i dikurshmi Bashkimi Sovjetik ose BRSS-ja e dikurshme. Mendimet vinë qartë edhe pse është mjes, është herët këtë regjistrim. Megjithatë, 24 orë midis marrëdhënies famshme të Prigozhin edhe Vladimirovich Putin, Putinit famshëm, ka të bëjë edhe me konceptin se si është ndërtuar pikrisht një shtet gati gjysëm personal ose treqerek personal i Vladimir Putinit, përfshi dhe ushtrin, dhe një ushtri e tjetër personale që është e miku ti Prigozhin. Çfarë ka ndodhur? Asgjë më tepër se sa janë vënë kundra njëri tjetrit interesat të cilat e shohin Rusinë si një domen personal. Rusia është realisht shtet që komandohet si nga personalia e Putinit, e cila është ngatruar pastaj edhe me personale financiare, ekonomike. Dhe personalia ushtri e Prigozhin i financuar, i mbështetur nga Putini. Ish kamarieri i tij i restoranteve fantastike që e ka nisur që në 89-ën me atë të sallatave me risë, të hot dogve. Dhe pastaj mbritit ti të ketë, në ditë të sotme ka një ushtri prej thot 25.000 mercenarësh, ushtri mercenare. Nuk dija kujtohet sërbët Miloševiçi para se të futte ushtrinë e rregullt, futte paramilitarët, atë ky kështu është. Është gjithë kjo zonë kështu, sidomos domenet slave kanë mercenar, paramilitar gati të deklaruar. Wagner i famshëm edhe në gjatë kohës që gati po rrethonte Moskën, kishte zyrat e saj në qendër të Moskës edhe nuk e preku kush, nuk shkoi kush, thjesht kërcnuan njëri tjetrin, sepse sigurisht nuk është atë dheu në shesin për të kërcnuar. Atë dheu ka një mbrojtje nga të madhe, si nga, po themi, një tiran si Vladimir Putin, dhe nga një mercenar, aventurier si Prigozhin. Ka armët bërthamore, vetëm me këtë tremb Rusia. Rusia nuk tremb më as me naft, as me krom, as me bakër, as me gjë tjetër. As me ekonominë e saj e cila është rënuar. As me hekurishtet e saj që i quan armë. Ka diferencë të madhe jo me perëndimin që është me vite dritë larg. Po dhe me Kinën. Edhe me vende të tjera të armatosura mirë, bie fjala si Turqia. Po sigurisht edhe me standardet NATO-s. Nuk mund të kapet me asnjë prej tyre.
vet aventura, kërcnimi, basi i vrau, basi raportet e aventurierit Prigozhin, u prishen me lartësit e mëdhaja të shtabit, ushtarak të ministrit mbrojtjes. U prishen, po u prishen duke u vrarë njerëz. Dhe ai kërcnoi se do vinte të vendoste rendin në Moskë. E ndërkohë, ju e dini tashmi, ndërhyrja e Lukashenkos, kërcnimet e Putinit se po quhesh tradhti, ne se përfunduan në atë që nuk do t'ju akuzojmë, të rihiquni, nuk do derdhim gjakë rusës. Po kjo është vetëm ajo pjesa që këta tipa, mercenarës dhe tiranës duan t'i japin njerëzimit. Për ballë njerëzimit çfarë kemi? Shumë kollajt tani se shumë në qëndrimin e perëndimit, asnjë lloj qëndrimi. As Shtetet e Bashkuara të Amerikës, as NATO, as kërkush. Thjesht i dhanë mbështetje Ukrainës sepse ata e dinë që këtu kemi të bëjmë me një palë kundra një pale, po që janë të dy palët kundra perëndimit edhe kundra demokracisë në botë, edhe kundra lirisë. Perëndimi di shumë mirë veprimet që i ka bërë aventurieri Prigozhin me mercenarët e tij, Wagnerit, në Lindjen e Mesme dhe në Afrikë. I dinë shumë mirë. Ato janë jashtë kontrollit edhe sigurisht në Bakhmut vepruan në mënyrë kriminale duke vrarë shumë më tepër ata sesa ushtria ruse. Mirë po, të ushtria ruse ka dhe general karriere, të cilët, sa do që janë rus, ka një edukat tilë që nuk mund të vrasin në masë, si vrasin këta. Dhe ushtria ruse është sfiduar për i tyre. Ushtria personale Prigozhin merë rubla, merë dolar, merë euro nga agentat jashtë zakonshme që kanë një agent tyre jashtë edhe demokracisë, që Gazpromi. Dhe Gazpromi ka një ushtrit vetën. Pra ushqeshin dhe kishin para shumë më tepër se sa ushtria ruse që le shkonte gati-gati barkthat. Në këtë rast kemi një marrëdhënie të prishur edhe të shprishur midis leadershipit ushtarak të shtetit tashmë jo të çuditshëm vetëm, po shtetit të rrëzuar, të rrënuar të Vladimir Putinit edhe një ushtrie mercenarësh që ishte e Wagnerit edhe njëkohësisht me emrin Wagner, por të Prigozhin, i cili me një egërsi të jashtëzakonshme akuzoi të shkojë të vendosë rendet, të shkojë të vendosë drejtësinë në Moskë. Imagjinoni të shi që Rusia, Kremlini, Moska, trëmbin gjithë botën me raketa dhe armë bërthamore, dhe Prigozhin me ushtrinë e tij personale shkoi të marrë Moskën. Çfarë bisede mund të bësh me këtë shtet? Dhe ky shtet është shteti mik i Serbisë. Dhe këtu është edhe e keqja e madhe. Që si ka mundësi bota të besoj më, të ketë frikë prej këtij lloj shteti? Unë këtë e rësytoj, sepse në duar kriminelesh, aventurieresh dhe vagabondash të statet nukleare mund të shkatrojnë planetin. Dhe kjo është frika e vetme. Por Rusia e sotme, pa fjalë, është më e pasigurt, më e rrezikshme, njëkohësisht më jo stabil, se sa ishë bërë sësëja e dikurshme. Aty kishte një komitet qendror, kishte një raport udhëheqje me bazën poshtë edhe njëkohësisht me, si të them tash, me shtetin në përgjithësi, i cili nuk shkonte deri në aventura. Maksimumi i aventurave të tyre ka qenë Afganistani. Por ushtria, jo mercenarët. Nuk mund të funksiononte mbrenda atij shteti edhe ana e aventurierëve. Nuk mund të dërgon të ai shtet aventurier për pare dhe pastaj të praktikon të ushtrin. Ky lloj dualiteti i jashtëzakonshëm edhe sidomos ushtria barkëtate dhe aventurieret me xhepat plot me dollar amerikan i paguen, ruble nuk duan ta shohin me sy ata, sigurisht o euro, dollar, kështu duan. Dhe perëndimi përballë këtij lloj shteti është. Prandaj edhe mbajtit vetëm një qëndrim që duhet mbajtur, pro Ukrainës. Sepse të dy parët janë armiqtë perëndimit, armiqtë lirisë, duken sikur mbrojnë nënën Rusi, në fakt nuk mbrojnë asgjë tjetër vetëm aferat gigantese të korrupsionit dhe të një shteti vagabond, horr,
një shteti që bazohet për mi padrejtësin, për mi shfrytëzimin e tokës, shfrytëzimin e vetë rusëve. Por në momentin që ti thua, që shikoni se nuk jeni mirë, si një tiran, që quhet Vladimir Putin dhe klika e tij, ashtu edhe një mercenar, ish pronar dyqani hot dogës edhe pastaj me ushtri personale, arrin që të akselerojnë popullin rus, sepse ky zakoni, thonë që po rrezikohet nëna Rusi, po rrezikohemi si komb. Dhe kjo pastaj bashkon ruset edhe pa tjetër përbëjnë edhe atë rrezikun e madh në botë. Kjo është arsyeja. Të gjithë diskursin e bëjë që çfarë mund të rregullohet edhe të sistemohet në një shtet vogël, sigurisht vogël, Serbia është e vogël, krahasim me Rusinë, por që është afër nesh. Sa mund të jetë partnere dhe mike e një shteti të tillë, një shteti cili pretendon të hyjë në Evropë? A do mund të ndaj, do të? Dhe ky që është president sot, Aleksandar Vučić, këtë raport që ka midis botës perëndimore dhe asaj bote që cila është Rusia, i takon Rusia, asaj bote që çohet një ushtri personale, private, për të marrë shtetin në thojzat, stërfuqishëm ushtarakisht që është ai Vladimir Putinit. Deri kur do të shkojë kjo lloj fantazie e jashtëzakonshme e ekzistencës së një shteti i cili luan afera financiare ekonomike, të cilat jo vetëm janë pjesë e krimit ekonomik, e një korrupsioni galopant, e një pasurimi të paskrupull. As kërkun në botë nuk ndodh ky fenomen që ka ndodhur në Rusi dhe vazhdon të ndodhë në ndërtimin e Vladimir Putin, sigurisht. Por si mund sillet edhe bota, edhe superfuqia e vetme që është sot normale e botës, po themi se superfuqia tjetër është Kina, në raport me një vend i cili rrezikohet, tremgjit botën dhe rrezikohet nga një ushtri mercenarësh. Si mund sillesh? Çfarë diplomacie, çfarë politike mund të përdorësh me këtë lloj shteti? I gjithë ky lloj shteti është shtet tiranës dhe aventurierës. Në këto duar ka rënë. Gati-gati, unë që i takoj një moshe tjetër, sigurisht, që ka përjetuar edhe bashkimin sovjetik, i cili ra 89-90, përfundimisht, me murin e Berlinit, të radhe. Gati-gati, bijem në një lloj mendimi që a ishe një shtet i rrezikshëm komunist, po i sigurt për nga ana shtetit. Ky shtet është shtet aventurierës, të korruptuarish, mafiozësh, me ushtri personale brenda një shteti, i cili sa herë të dojë e kërston botën me shkatërimin e saj për interesa aventurierësh dhe të korruptuarish. Qëndrimi që mbahet në Ballkan me to, qëndrimi që ka bota, kur bëjnë shamat një i tjetrit në afera personale, çfarë mund të ndodhë me botën? Si mund të sillet me to? Ne jemi shteti i vogël për të futur në politikat kaq të mëdha edhe kaq të rrezikshme. Por ne kemi komshi afër nesh, një shtet i cili është vazhdon ta konsiderojë veten mik të Rusisë. Mik si afërsi religjionare, mik si afërsi etnografike, një etnosit përbashkët, po themi, etnijet përbashkët. Po dhe njëkosisht edhe si koncept me varen e qafës sa nga lindja dhe perëndimi. Ky është problemi i madh jone. Dhe për këtë problem duhet të jenë kujdesshëm. Kujdesshëm gjithë. Për këtë problem, ashtu si kundër ishte i kujdesshëm perëndimi, duke mos u prononcuar për asnjërin palë, se i njeh se kush janë, çfarë burrash janë, dy palët. Në ngjarjet e jashtëzakonshme në Rusi, kështu do të kemi kujdes edhe për raportin që janë miqtë e tyre në Ballkan dhe që sigurisht janë serbët. Asnjëherë duhet të rrezikohet lufta, gjithmonë duhet promovohet paqja. Unë nuk e krahasoj sigurisht me Rusinë. Serbia dhe Beogradi është më nën kontrollin e perëndimit, por nuk duhet çuar që dalë jashtë kontrollit nga perëndimi. Dhe këtu qëndron edhe suksesi i politikës
në marrëdhënien me Serbinë.